إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمت إتاكوين وتم الله تمذروار وتمت فلندرويم vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllazër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote çdo herë përpiqet të jetë i lumtur. Njeriu në jetën e kësaj bote çdo herë bën punë me të cilat dëshiron ta kënaqë veten e tij. Por duhet ta kemi parasysh se secili prej nesh jemi të obliguar që fillimisht ta kënaqim Zotin ton. Asnjëherë njeriu nuk mundet me arrit kënaqësinë edhe lumturinë në jetën e kësaj bote nëse nuk e kënaq Zotin e tij. Javën e kaluar, shkurtimisht e pam se kush është i lumtur. Pra e pam se kush është i lumtur në këtë botë, e kush është i lumtur dhe në botën tjetër. Ndërsa sot jemi të interesuar të trajtojmë së bashku dhe të paraqesim këtë ofertë në xhamat, shkaqet apo punët të cilat e sjellin lumturinë. Pra cilat janë shkaqet, cilat janë punët që e bojnë njeriu të lumtur, sepse ne të gjithë të paktën ashtu po mundohemi që të bëhemi të lumtur, edhe se cili prej nesh po i kërkan ato punë të cilat e bojnë ato të lumtur, se cili prej nesh po investan në kohë, po investan në infrastrukturë, po investan në familje, me të vetëmi qëllim që të jemi të lumtur me familje, të jemi të lumtur me njerëzit, të jemi të lumtur me vetveten, të jemi të lumtur me të gjithë ata të cilët kontaktojmë. Me një fjalë, të jemi të lumtur në jetën e kësaj bote. Andaj Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregojnë qartë se cilat janë shkaqet që sjellin lumturinë. Pra sebepet e lumturisë. Po jo vetëm të lumturisë të kësaj bote, po dhe të lumturisë së botës tjetër. Se është shumë varfri, edhe shumë kopraci është me kërku lumturi njëtën e botës së dynjas, njëtën e shkurtër, edhe me lanë anash lumturin e ahiretit, lumturin e amshu shmeris. Andaj ne pra, pasi që jetojmë këtë botë, fillimisht e kërkojmë lumturin këtu, pastaj e kërkojmë lumturin edhe në varë, pastaj edhe kur dalim para Zotit, e pastaj edhe në xhenet, Allah na boft neve edhe juve prej xhenetlive. Pa dyshim se puna e parë, shkaku i parë i lumturisë është me të udhëzu Allahu në rrugën e drejtë, me të hapë Allahu zemrën edhe me të dhonë dhuratën më të çmuar, imanin edhe islamin.
Pra me ta dhon besimin edhe me ta dhon fen islame. Kjo është puna apo sebepi kryesor I lumturisë. Dhe, nëse ty të hapet zemra dhe pranon islamin të tërin komplet, jo pjesërisht që është me pranon dikush, kur po I konvenon, po merë prej islamit, kur s'po I konvenon, nuk po merë prej islamit. Çdo herë çka kesh nevoj, duhet ta marrësh me islam. Sepse islami është program jetësor, islami është program hynor që ta ka dhënë Allahu Xhaleshanuhu. Andaj nëse I përmbahesh ti programi, sigurisht se do të jesh I lumtur. Dhe nëse Allahu të hapë zemrën, edhe të jep islamin, dhe ti ke pranua ato të tërin komplet, atëherë çfarë do të me bo për me u bo I lumtur? Me njëherë do të me u pendue. Me u pendue dhe me I kërku fali Allahut për të kaluarën tënde, për gjënahet, për gabimet, për lëshimet e së kaluarës. Dhe Allahu Xhaleshanuhu, vetëm ato që nuk pendohet dhe nuk I kërkon fali Allahut, nuk e fal. Për ndryshe, çdo njani që pendohet sincerisht dhe seriozisht dhe I kërkon falje seriozisht Allahut, jo vetëm me gjuhë, por edhe me zemër I kërkon fali Allahut, ata janë të garantuar se ka me I fal Allahu Xhaleshanuhu. Andaj pra, sebepi I parë dhe kryesor I lumturisë është udhëzimi në rrugën e drejtë dhe pendimi nga e kaluara jo e mirë. Allahu Xhaleshanuhu thot: "Faman yuridillahu an yahdihu yashrah sadrahu lil-islam." Ato që dëshiron Allahu ta udhëzon, ato që dëshiron Allahu ta bën të lumtur, yashrah sadrahu lil-islam, ja hap zemrën edhe pranon Islamin. Çfarë do të thotë kjo yashrah sadra? Ja hap zemrën me pranuar të gjitha rregullat, me pranuar të gjitha udhëzimet, mësimet që vijnë nga Allahu. Të gjitha dispozitat me I pranue, se me bomës me të hapë Allahu zemrën, vallahi as namazin e xhumos nuk mundesh me pranu se duke të rënë shumë thët bre namazi, shumë rënë aty me shku me u falë, po më vjen, shtijim. Nëse së të hapë Allahu zemrën, qka ki me thonë, vallahi feja islame e rënë, smuje maj, nuk është e rënë, po zemrat u ka të kur, zemrat u ka mbyllë, edhe s'po të hapët me pranue, se për ndryshë si të pranën, Këtë ofertë Allahu Xhaleshanuhu, e a ka ofertus më të mirë se sa Allahu Xhaleshanuhu? Nuk ka. Andaj, nëse po je I gatshëm me marrë oferta prej njerëzve, prej kompanive, prej firmave, prej institucioneve, qofshin publike e private, po merr oferta, edhe po I trajton seriozisht, po merr qitë ofertë, pak ma seriozisht, qitë ofertën e islamit, hape zemrën, Edhe pranoje, thot dikush po, asim hina musliman që po na fol neve kështo, na jena musliman deri në momentin kur s'po na prishen qefet tona, në momentin që po gjykuj me ligjin e Allahot, edhe po të bjen ty me bo këta apo ata, e tash këtu pelon pak ligjin e Zotit, pelon pak qefin e Zotit, e po I bojmë qefet tona apo qefet e njerëze. Andaj pra me pas kujdes dhe me pranue gjithë shka që ka thonë Allahot Xhaleshanuhu. Nuk ka sen që e ka thonë Allahu e që nuk është e dobishme për njerëzit në përgjithësi edhe për muslimanët në veçanti. Po kjo e fejrë të Allahot është e dobishme edhe për të gjitha krijesa tjera. Puna e dytë, shkaku I dytë I lumturisë në dynja edhe në ahiret, është lumturia dhe knaqësia e prindërve. Se cili që dëshiron me knaqë vetën, me knaqë zotin e vetë, kjo kush zohet me knaqësinë e prindve. Nuk knaqet njeriu kur vetë, kur vetë s'ki me u knaqë, kur vetë s'ki me qeni lumëtur, nëse prindë si ke botë lumëtur, nëse prindë të tu si ke knaqë, kur vetë s'ki me u gëzue, nëse prindë të tu I ke hidhrua. Kjo regull, kjo është regull I qartë. Thë dikush po në I kom idhë, nuk prindë, e I kom mërzit e vetë po knaqëna, nuk jetë u knaqë, jetë u vujtë, se sigurisht jetë u knaqë në haramet dikun. E knaqësia në harame nuk ka knaqësi, po është vujtje, e është mjerim, edhe është merë. Andaj, ku shdën me knaqë vetën, let I knaqë prindrit e vetë. E ku shi knaqë prindrit e vetë,
e i gëzon prindrit e vet, aje ka knaq Zotin e vet, edhe e ka gëzu Zotin e vet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur shkoi Abdullah ibn Mesudi, edhe e pyeti, tha, o i dërguari Allahut, cila punë është më e dashur tek Allahu? Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha, es salatu ala waqtiha, namazi në kohën e ti të duhur, në kohën e ti të caktuar. Jo me fal ti kur dush. Kjo program, kjo sistem jetë e namazi. Namazi nuk do të me të njek ty kur të konvenon me u falë, po ti do të me ndjek kohën e namazit. Në sezonën e verës do të me falë edhe para 5-ve nështë. Në sezonën e dimit më nështë me falë edhe në 6-30, nuk kanë e këvar problemi. Dhe më thonë, kohët e namazit nuk njekun ty, edhe me t'i këshyrë ty, kur i kjeti qefet e tua me u falë, po ti do të me njek kohën e namazit. Se është puna me dashur tek Allahu Xheleshanu. E Ibn Mesudi i tha, pas ta jo i dërguri Allahot, pas kohës së namazit, pas falës së namazit në kohë, cila punë është ma e dashur të kallahu, pejgamberi alayhi salatu wa salam tha, birrul walidejn, knaqësia, bamirësia e prendve, me i knaq, edhe me i gëzue, edhe me usil mirë me prendit, kjo është puna e dytë prej punëve matë mira të mundshme që mundet me i bo besimtari. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhuma ka thon ridallah fi ridal walidain, knaqësia e Allahut është në knaqësinë e prindve. Wa sakhatullah fi sakhatil walidain, dhe hidhrimi i Allahut është në hidhrimin e prindve. Pra, kush dën me knaqë Allahun, le t'i knaqë prindrit. Runa zëtë, kush dën me idhnu Allahun, le t'i idhnam prindrit e vetë. Andaj, edhe më shmosh gjendje atyre të cilë pretendojnë se janë besimtar të mirë, janë besimtar të devatëshëm, e i kanë mardhanjet në nivelin ma të ullë të mundshëm e prindrit e tyre. Mardhanjet me prindrit i kanë shumë zyrtare, mardhanjet me prindrit i kanë shumë diplomatike, sa që ato rallë herë dhe jëndë me thonë të ngrata, gjdo herë mardhondit jënë të ftohta. Kë njeri, apo kë person që i ka kështu raportet me prendrit, kë kështu i ka të ftohta raportet edhe me Zotin, kë edhe me vetë vetën i ka raportet e ftohta, kës mëret me qeni lumëtur, se nuk e ka një shkak, një sebeb të lumëturis. Andaj, se cili prej nesh, duhet me pas kujdesë, me i knaq edhe me i gëzu edhe me i bo të lumëtur prindrit, sepse tine se i knaq edhe i bënd të lumëtur edhe i gëzën prindrit, e ke knaq edhe ke gëzu Allahun Xheleshanu. E pastaj Allahu ka me të knaq ty edhe ka me të gëzu, se ti e rezultat i duave të prindve tu, kur ti knaq ata, që kanë me thonë ata? Allahu të knaq të biri jonë, Allahu të knaq të i vajza jonë. Kur ti gëzojsh, që kanë me thonë ata? Allahu të gëzof të biri jonë, Allahu të gëzof të i vajza jonë. Që kanë me thonë ata? Allahu të i hapë të rrugët, Allahu të mundësof të me u knasht dë një në akiret, qysh për në knasht të neve? A ka me thonë qështu baba dhe nana? Po, vallahin, ka baba dhe nana që edhe kërë e idhë nëthët Allahu të gëzof të knasht të ndihmof të kështu e kështu, se prap nuk ja qëtë zemra me malku e vladin e vetë. Andaj, pse pëlqen këtë rast të djemtë e ri? Pse po e lëshoni këtë rast? Nuk po i knasht i prindit sa i keni gjallë, e pastaj po qani, e po bërtitni kur po vdesin. Po tash ma si i ki gjallë, tash shfrytëzoj rastin. Me të dytë, nëse si ki të dytë me njanin cilin i ki prej tyne. Knaqi, se po e knasht vetë vetën të ndë. Dhe, se cili prej nesh, ka mundësi, apo të pakten disa që e në vjetër e kam pas këtë mundësi, me knasht babën apo nanën, apo të dytë, e me knaqë edhe Zotin, e me knaqë edhe vetë vetën. Andaj, pra me pas kujdes në këtë drejtim, sa nuk është bovonë, se se cili prej atyne besimtare që nuk i ka prind, ose njanën prej tyne kur ta pëtë shpër prind, thët, ah, si kur të kisha mujtë me i këthyje, qoftë edhe një ditë vetë me ti kisha knaqë edhe pak. Për te i patë e gjallë, po. Për pëse si knaqë se i patë e gjallë? Andaj, pra, mosu bom prej atyne që thujnë, ah, sikur, po thuj tashone, tash për i knaqë. Si që ka ishë për i gjumos, knaqi, me dhurata,
me përqafime, me puthje, me ledhatime, me shkat kanë qef ata, me biseda. Prindrit tonë nuk janë prind që hargjojnë shumë. Prindrit tonë kanë nevoj mas shumëti që na mi jodhon aty në kohë, mi jodhon hapsir për me nejt na me ta, me i shprej mendimet e veta, se s'pëj dëgja kërkushësat. Andaj ullu aty, po edhe të herë baba po ma të regon të njëtin më abet, 20 herë, 100 herë në të tregoft, njëtin më abet, ti bërë në kurështar kishe se keni e korë. Qa që ka i halën e vetë, qa që ka brengën e vetë, qa tu me ti kalzu, qa tu dëgjëjti, edhe zhdojrë bërë në interesant më abetin. Edhe krijej atmosferë që më bo baba i rëndësishëm se po bjen pozita, ka ra autoriteti babës shtëpi, ka ra autoriteti nanës shtëpi, o rrit autoritetit të tjirëve, ka ra autoriteti atyne që janë kërësort, ka ra autoriteti atyne që janë sebe për gjenetin tonë o vlazëm, për lumëturin tonë këtë botë, për gjenetin tonë botën tjetër. Andaj ngritë pozitën e tyne se vallahin, nuk ka djala vajtë që i ka ngritë prind, e i ka respektue, e i ka nderue, e i ka gëzuar që se ka ngrit Allahu, e që s'ja ka hapë rrugët në dynjat, e ka mja hapë edhe në ahiret. Kjo e ligjë Zotit. Mos mendoti se tash i kom lanë për të hidhnu me të mërzitun, e unë tash e gëzoj Zotin me namaz, edhe gëzohen edhe prind. Jo, valla, me namaz as vetë s'ki më knaqë, se kjo është gjendja reale që shumë musliman sot falin namaz, po s'po knaqen me namazin e tyre, po agjerojnë, po s'po knaqen me agjerimin e tyre, po shkojnë haqë, po kam probleme në haqë, subhanallah. Atje shtyhen, atje bojnë polemika, atje bojnë grindje, zanë ka ndërmjet vete, s'knaqen, se ka dikon është mra parë defekti, nështë si ka knaqë prind pashku në haqë. E shumë të tjirë, bojnë shumë punë të tjira, arrinë është atitu i shkencor, arrinë pasoni, s'ka lumëturi, s'ka gëzim familje, s'ka harmoni, s'ka dashni, s'ka rahmet. E, ku është defekti? Defekti është e prind. Andaj me pas kujdes, pra, së është pikë shumë e ndjeshme. Inshallah na mundson neve dhe juve që të jemi bamirës me prindrit tonë, t'i knaqim ata e t'i gëzojmë ata sa i kemi gjallë, e pastaj masit vdesin edhe t'i kujtojmë me do me lutjet e shumëta. Sebepi tjetër i lumturis dhe një prej shkaqeve shumë të rëndësishme është me i pas e vlat e hajrit njëtën e dënjas. A i cili ka e vlat dhe e vlatë e ti i ka në rrugën e Allahot, djeni se të knash me ta. Edhe pse ty do këtë që s'po knashet, a i cili i ka e vlatët, qofshin edhe të shumët, e me pozita, e me autoritet, e me pasoni, po si ka në rrugën e Allahot, dini se është të vujtë. Dhe ty kështë qysh mëre, a i nështë a jashtë duke që është të pëmrena këtë lëmbësht, zemrë atina ju ka kalë për i mërzije, zemrë atina kanë për i mërzije, edhe pse i ka e vlatë shumë, edhe pse ka pasuri shumë, edhe kanë autoritet shumë, po s'jën rrugë të Allahot, është të vujt me ta, është të udenu me ta njëtën e dënjas mas pari. Andaj pra me pas kujdes, se Allahot Gjeleshanu hu, kur dënë me lumëturue robin e ti, kur dënë me gëzue robin e tina, jep knaqësin në evlat e ti. Sahër i shemë e si knaqën sit, sahër fol me ta i knaqët zemra. Sa herën me ta, i doke që po rritet e i doke që po flëtoran. Që ta janë duke u knaqë, që ta janë prindit e lumëtur, se e vlat janë bo se bep që këta me qenë të lumëtur. E qysh me i bo e vlat e hajrit që me nabo neve të lumëtur, kur janë ata të ri me i edukua në rini që të nabojnë neve të lumëtur në pleshni. Nëse na nuk i mësojmë, nëse na nuk i edukojmë, nëse na nuk i japëm edukat, nëse si kulturojmë, nëse si emancipojmë, nëse si ngrisim, nëse si afrojmë rrugën e Allahot, kur janë ata të ri, na i bartëm pasojat edhe vujnë në pleçni. Por nëse na i edukojmë, i mësojmë, i shkollojmë, i kulturojmë, kur janë ata të ri, Allahot na jep bereqet me ta në pleçni edhe i bën knaqësi për neve. Për ata, se cili prej nesh është mirë me lutë Allahot në Gjeleshanu hu, me në dhonë e vlat të hajrit, edhe me i drejtu e vladët tonë, edhe me i bo të dëvatshëm, edhe me i bo prej atyne që janë rrugën e Allahot. Allahu i përmend duat e rabve të mirë, të cilët thonë, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratu a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabrit e dëvatshëm të Allahot, rabrit e mirë të Allahot, thonë, o Zoti jonë, na jepë,
lumturi me gratë tona edhe fëmijët tonë. Na jep lumturi, na jep kënaqësi me ta. Wa jalna lil muttaqina imama, edhe na bën neve me shenë prisa të njerëzve të devotshëm, të njerëzve të mirë. Edhe Zekeria alayhi salam që nuk ishte fëmijë, e luti Zotin e vet që më i dhon evlat të hajrit dhe tha: Hunalika da'a Zekeria rabbe. Nga atje Zekeria alayhi salam e luti Zotin e tij dhe i tha: Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. I tha: O Zot, më jep mua trashëgimtar, më jep mua pas ardhës të mirë. Innaka sami'u du'a, se ti je që i dëgjën mas mirë i dohet lutjet tona. Pra, dhurrijeti, trashëgimtarët, pas arsit e mirë të devotshëm, janë lumturinë këtë botë e pastaj edhe në botën tjetër. Shkaku tjetër i katërt i me radhë i lumturisë është pasuria e halalit, pasuria e mirë që është e ruajt në pej haramit. Për ata, një prej shkaqeve të rëndësishme që e bën njerin të lumtur në këtë botë është pasuria halal. Jo ti me shfrytzu ato me kesh përdor, po me dhëm. Lumturia në pasuri nuk arrihet të hongër, të pije, të vesh. Po kur fillojsh ti me dhëm, e përjetën lumturinë. Kur t'ja lehtësojsh dikujt smundjen me pasurinë tënde, ja lehtëson veten. Kur t'ja kryesh një hall, një breng, një bosh dikujt, ja ke kryer vetes. Pastaj mos e harro hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka thonë: Men nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurubati yawm al-qiyama. Kush ja lehtëson, kush ja zgjidh një breng pej brengave të dënjas, vllau të ti musliman, Allahu xhaleshanuhu do t'ja zgjidh brengat e ahiretit apo brengat në ditën e gjykimit. Andaj vllazën, kënaqeni duke dhënë prej asaj që ju ka dhënë Allahu xhaleshanuhu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e këshilloi Esmën, i tha: Enfiqi yunfiqillahu alejk. Shpenzo, tha, se Allahu tha ka me shpenzu për ty. Jep se Allahu ty ka me të dhënë. Andaj e lusim Allahun xhaleshanuhu që të na bën neve dhe juve prej atyre të cilët e kërkojnë lumturinë me këto punë të cilat i ka ligjësuar Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Puna e pest që është prej sebepeve, prej shkaqeve të lumturisë, është morali, është etika e mire besimtarit. Padyshim se nëse Allahu xhalleshanuhu dëshiron dikën ta bën të lumtur në këtë botë, pastaj edhe në botën tjetër, i jep mundësinë që me qenë i moralshëm, që me qenë i edukuar në jetën e dynjas, dhe me u bojë dashur për familjen e vetë, me u bojë dashur për fëmijët e vetë, edhe me u bojë dashur për njerëzit. E duan njerëzit e mirë, edhe kujdon njerëzit e mirë. Dhe çysh arrihet kjo? Kjo arrihet duke pastruar, duke rregulluar atë që është brenda në zemrat tona. Nëse këtu jemi mirë, pa tjetër do t'jemi mirë me familje, pa tjetër me fëqinje do t'jemi mirë, pa tjetër edhe me shoqërinë për gjithësi. Janë një shembul i freskët, edhe pse ka qenë për anë 1400 vite. Por kam beti freskët, kam beti tazë edhe sot e kësaj dite. Tregohet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke qenë me shokët e ti në xhami një ditë prej ditësh, ju tha atyne: Yatla aleikum al-an rajulun min ahli al-janna. Tha tash do të paraqitet tu, para jush, një njeri, tha, prej banorve të xhenetit. Kur u kthyr aty në xhami krejt mrapa, e pa njëri hyni, kish marr avdes durrt me ujë, fytyrën me ujë mjekra i pike ujë të abdesit. Edhe pe shikojnë ai normal, i fali dy rekate, ol njeri thjesht, o krye, u çuditën. Të nesrit të bashkëbisedu me shokët e tij pejgamber alayhi salatu wassalam, ju tha, do të hyn tash këtu,
para jush, një njeri prej banorve të xhenetit. Krejt po shikoj kush po hyn, ai djeshit që hyni, me durt lakta, ftyrën e lakt, mjekra po i pikan për abdesit, ato nallat e ti kish kap me dorën e majt, dhe i njajti. Kalej edhe kjo ditë. Ditën e tretë, pejgamberi alayhisalatu wassalam, duke qenë me shokët e tij, ju tha, do të hyj tash. Këtu tha, një njeri që është nga banorët e xhenetit. Prap po shikojnë, kush po vjen, prap herën e tretë, njëti njeri, ai që kishte ardhur ditën e parë dhe dytën, edhe të njëjtën pamje, ftyrën e lagun, po i pikon mjekra, ujë, se kishte marrë abdes, edhe ato nallat i kishte pas në dorën e majt. Kur e tha kështu tri herë, njërin nga shokët e pejgamberit alayhisalatu wassalam prej të rive, me emrin Abdullah ibn Amr ibn al-As, u quhe edhe masi dulën prej xhamis, po i shkan mrapa këtina personit. Ky Abdullah ishte djalë i ri. Edhe po i shkan mrapa, kur shkoi mrapa, i tha, apo më pranon, tha në shtëpi, tha se kum pas me një mos marrveshje, tha me babën, e tha i kum thonë që nuk kthena shpinja 3 ditë. E 3 natë. Tha po more mirë se vjen. Edhe ky shkoi tashti pe për cilë gjendjen e këti personit, qka o të bokë, se në rrugë, në gjami e pa njëjtë, si kërë këta tjërë. Edhe kur shkaj atje, e pa, pak pa rame fitë, mura abdes, u falë pak, jo gjatë, rame fitë, te në sabat. Për sabat u quë, mura abdes, dur në gjami, ditën këpë i shkën mrapa, shkajmë punë, me njerëzit, po shetë, po blenë, po fletë, po keshë, normal. Natën e dytë për cilë, prap gati që ashtë, zbëjke diçka të veçantë. Natën edhe ditën e tretë po e përcjell prap njëjtë programin e kish. Dikur e nali tha, a bën tha me të pyet diçka? Tha por, no. Tha çka je tu bo, tha diçka në punë të madhe, në punë interesante je tu e bo. Tha valla, tha nuk po bëj kur gjë, veç tha çto që kam ke pa që po i bëj. Po tha je tu bo në punë të madhe se për ty pejgamberi alayhis salatu wassalam 3 ditë me radh do të hyn mesin tuaj tash një njerëj prej banorëve të xhenetit. Un tha ty po të shoh tha namazin normal si natyrë. Me flajt normal si natyrë, natën shumë pak po falshe. Në rrugë, qëto sile tonat mira. Tha, ki diçka të veçant. Jo, tha, s'kam diçka të veçant. Kaj qitos, që shikini jo. Vesh, tha, e kam edhe një. Sa her, tha, bi me flejta, në zemrën teme, tha, nuk kam urejtje për asnjonin prej besimtarëve musliman. Në zemrën teme, tha, nuk kam gjelozi për kërkën, për çka i ka dhona ti Allahu. Do me tha, nuk e gjelozoj. Në zemrën teme, tha, kur bi me flejta, nuk kam idhni me kërkën, edhe në zemrën teme nuk kam ndaj mashtrim andonjë tradhti për asnjënin prej besimtarëve. Edhe çka i tha Abdullah ibn Amr ibn al-As, kjo është ajo tha që te pas këtë veçantë, e që na tha nuk mujna me pas sikur ti. E kush ishte ky person? Ky ishte Saad ibn Abi al-Waqas. Radiallahu anhum ecmain. Inshallah dhe neve na bën Allahu kështu zemrën që mos me pas urrejtje, mos me pas xhelozi, mos me pas tradhti, mos me pas inati, mos me pas mërzi me të tjerët, por kur bina me flajt, flajna me zemër të qetë edhe i falem të gjithë. Allahu na falë të neve, juve dhe të gjithë muslimanat kudo që janë. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة يرحمكم الله لا إله إلا الله لا محمد رسول الله